Ebo si Europa son, ebo si ndërsuar
мен бил специјал башки би да пропјане. То правно ја су дарешки то кога. Што, полифонија менисо, де полифонија шитари, дюн, диалектот кресор, такава сон традиционал, и ели баш, ето то своји не редија. Тоа е своји потушки трој, дърсима, елярни не бе. Не тој е дарис, не шмони со, и опет ми пасури да ме дојат. Кога ти тази дър, тут роле помни шита. Мине е унитет, но ти кит, ме чувам, ме пилни, ме рите, ме срумете, виртуте шита. Академия ще не се ветър, ми академия ще се шита, е едитет шита. Деш де ти раса, да промовай, а ге туа, речен се, е поколин, ушпрей, кори ме тутон, дъл теми, виден тетър, епоси на УНЕСКО. Ед ми, върде ти дне, като ни си ми пуне ред, пър, институционен кърки море, академите, де университета, не бъщи, не набира, пър ми те посолзен шприц, пър ми промаси, де ми химет е сак, баси, баси, лерси културорни, мечки ми невропяне във върноста, е бъде отбили на Асамблеята за Вишка Кулеска. Пър това се процеса не дежелува, но какво пробуго, не да шме ти, се ме пън, ни лод, пър дружува къде. И ние, ще си по, е по всички так, да шме камарът, че да ти химин, да помта, да ти кваме културора, да ще дзор. Прандай Сос, тъщи дит е взува върти дне, лекър церемони, да ги е като лицо. Това е дело. Проект,
farmiță veche și țară cu acțiuni cu chestii intelectuale. La doar farmiță veche intelectuale, cu lucruri de centrare. Ori de farmiță veche, dacă te vin zona schențe, se puțin la tuze, unde el răspunde pe ei care Ca lumea, Europa noastră me 4 mai bine jasulet ca vârstă stică în dare de primele speciale pentru plașchimit european și plașchimit culturore. Europa noastră avansă bine jasulet, vă jasulet ca vârstă trașitimit să primă dreapă. Mime speciale i-am dat pe contribuții de șuă, pentru uite, de să primisime de trașitimit. Upsa pe versoare, mes mime speciale i-am arheologia, arhitectura, restaurire, conservire, muzeologia, uși trașitimia, biomateriale, prevenă, vetul de mirat, de scoală, de neproiect, de neproiect, de tot și plus, ca proiecte în Gafisova. Proiecte în Gafisova, în categorii neurologice, pe care sunt la șovinie, gaiuria e cel ca vânătura doarță, la pretim de fie că trebuie să vă vorbim să numim structurile pe rog. De vece antiguria, ca nouă, este mențion, zărea înaltă, în timpul, în mărății, în cel total. Randaia. Asumerea zecului potențialilor să voi proiecte, cu transgenisie o materială. De ce la cancă pe oentul de identitate de la enalt, de european, juria de vece antică a persoană or caracterii în primul mod, în timpul de trașe chimie, o materială, de măcar. Rezultatea pe trei proiecte, în tot în vei, în piloi, în euro, i-am pescă zurină, pe pregime, pe cura. Ne-am fi pescă în poate. De ce așa zurină, la îngheta apăr ceasul toată. Iam și nu ar cată și ne cată o scăm de mătrătime. Me poate le me fie schiră. Sile iam șuar ceas de nom pe dime, me dimi e ceas și nu sta de nom resta pe șuar. Rănzia e tip rege de stente mare pe nioi e tradita pe coiore de pendime de fix, de te interpretime, de zice, de vendie, de pendime, emergiți, respectiv în mătă mată transcrimit și o materială, rusă de stajă, cu dimine ce înduță, de pe promovimine pe era artistică. Și de pe îndrețimine de noapele, de ritene, de sumare, de comunitate, de ritimine, de viene, de vende, de te identitate, de frății, de adeoc între tuturor, de pe promovimine, de diversitate, prăstrângă ne pe atunci, de adeoc, de nivel de tăpântoare, de pe era, se faie fost și fac, cu tăpântoare, cu tăpântoare, cu tăpântoare. Mime speciali iurici, în Europa noastră, care ar fi teie de mor. De ce e posibil și necă corectă foarte în sua de școală europeană. Ducă-i până a primul Nestor, pentru că se poate fi de mor de politică și doară de rătii din întâlnirea presii din oră, pentru o rătă la noi în programe de vechi. În fondul Leonice, în anul de Ministrii Sarsimei, de o plăbiștie în joc, autorbe, de pe extensie de autorbe tie, și se contribuie de putelime de fiori în proiecte, eu și cu proiect ies ne studiem capital, tradită de tera pe identitate în tonul, de nemiu ce cu proiect pasaite de numuzie mire, promovime, promovime de șutare, eu văd un nivel de vascumit european, fără de UNESCO, de ne iei de gază și ce vizită și ministria fiind într-o părinte, și ce este pe nevoie că eu văd un tip proiect, fără de proiect în jar. Ele ne-a zis, mi-e vreau să o răzbunesc, să o răzbunesc. Sunt Andreon, Gesmaie, Mătis, Rastor.
на алтар Голубова и Смурич. Вы правда видите. Пана алтар Лука. Деплашку Лука на алтар Панаву. И пьяный ум поговоря просто, что ты Панаву, что же ты к нам. Если есть такие, как школа, не зебра на фильме Наута, а все стоки Наута, аж не инструмент, спорты, почуют, как нервы, мали бетон. Мед силы на так, к мной на дни, а за байтон и дыми рентюра. Прогрессия не после к мной на Наут, а тут рекорд, где в мира со сия его продал, но не он, ты на дюй бати попара се, и са транжуйся на дюйму не после. Самый мой, помнитовен, Паскамар спатен е маде, паскадан наш мали, канзе ја бутен спрей палнет, ја вен жаркан спрей магали, ја нон раци си кучи тани. Тани и си бутен на вашден на нира собри челеу. Поэтому я не понял, что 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 я
Că Daniel,
Nive ku kemi profesor doktor Gjumenes Jeri, i cili na nderon, është si më thënë dhëtri kësaj dasme dhe fitusin këtë qmirin. Pra fjala është për të, si kryetari i grupit punës, të të paraqitë rezultatet dhe projektit Eposi Shqiptar i Veshtime në 5 shtete. Të nderuar të premtë, Donja Zotrin, të nderuara zotri kryetare e Akademisë Profesor Kokuti, Profesor Kolje, zotri ministër Profesor Lajrani, Donja Zotre Mirej nga Europa Nostra, të nderuar akademik, studiues, profesor, dhe shumë i nderuar president Kosirë, të ndërruar nga qita misa qiptare, që kështë mërëjnë për shumë e Tiran, nga Prishtina, Shkoda e Mosi, të prova Kosova, Deja, Rumova, Gurimi, Manitia, Rumushria, Vesjana, Vitija, Kucini, Kraja, dhe Nërgata, shtetë dhe bashkua dhe Amerikës, ju përshëndesë të gjithëve dhe fajnë dhe për gjesmarje. Projekti, si që të adhëma parë, përshim vise tona në Balkan, 5 shtete, pra duke filluar nga kraja e manësia e madhës e ndjeke në malë në di dhe pjesa vrena shtete qita. Pasaj vise tona që ndetë në Sërbi, pra Kërsheva, Vija, Morsi, në Bete, në Bete, në Macedonia, në Gjore dhe Kosovë. Pashtë realizuar, pra vrena saj për njëve, pjesë rrështë të studijet në Gjumje 16, dhe përkërruar sërbë në Akademi në Shkendër dhe Shkendër dhe Shkendër dhe Shkendër në instruksionin material kontrakt e dijes, cilin e falendare për shkondë dhe organizim kartë e njerë dhe kartë e marë. Dhe dua që në primet që u bëjmë në dije për antrat dhe ekipit të rrës dhuës, nga Prishtina, Tirana, Kupi, profesore Shkavan Sinani, Zëgjerjarën Ziri dhe Zërbanim, Vashkim Gajqi, Alben Saliku, Gjohar Peta i Dhanë. Bashkëpunim të lëndë kanë qenë 88, si dhe tisa qindra studentë dhe fakultetit edukimit të Universitetit të Prishtinës që kanë realizuar edhe 16 dhunje të tjera për rejtyre 15, që janë në anketa të rapë në kërës i dhe i kumar nga profesor Baliu. Projekti ka pasur dhe ekspert të jashtëm, Deli Dande, Universitetit Arduate Shtetë Bashkuara, pra Nikola Saldaveri, Universitetit Milanus, Italij. Sësia materialit në ndjetur, pra kjo 15 dhunje, kanë bërë kësë një pashe e rapati që përgjimit, pra material artimor, në shpeshte të shenjë në material i përgjimit të përgjimit. Sësia e shumë të kondi kondarë dhe rrosë të përgjimit, i shumë të shumë një vashe. Ishin 500.000 vashe, pra, dheri me 2.000 dhunbëdhjet, të ashtë janë 600.000. Për krasim, në posi gjenet, ju duha të nështë të nëzërën e gjenetit, në po mëzërë të posi gjenet, se posi me ima të krasë. Gjesta, ju ka të dhe shumë një vazhë. Pra, kemi një të atërri, të të masa dhe vërti e të mba në janë e krasë. Unë kam të të posi gjenet, në të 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 shumë të kërëmëra, ma tje dhe ma shumë. Njërë po fatë njësishë, në kemi gjendje të mjetë me krasim me jesën fatër të ligur në kraut Gjallë Luzi Rëzaj, ku në Zabranë Dukura, Vizmoa Hoshtjante, ku në dhe intensitetë e në njëmi të shqipës, zbranë da kërë njësim vjetëve, rrugët i mapë dhe tash, fatë njësishë i pandashë. Manësia Zjagoves, nga shkastisë i bitëqë, nuk ka një vëjnë të vëzhan, nika i të mërkurit i kur vatra të rësore, dhe dhe këta janë atë të mërë përsef, ashtë të të vëllë asë një kurë para 20 vjetë e kipjen, 15 një me posë të kërti dhe sartë, të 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 Rafshit Urazinit që mbra mirë, janë në Gjumën, janë në shumës nga pjesë të rejo Rafshit Urazinit, krajinë në dëmicës në 2.000 katonde, tibuar kërë të batë dhe tjohë rafosit të kërshmeke, të atë i Gjumën, shalën rejë borës në, që shumë rafë.
Kaže, da pa si bila, si doma z Galapi, najma Galapika, je ta tri prijatelja. Ja, dva Galapika, Galapika, naprej, prejme, da pa si, pa se zifo, ne bom se tako vedno. Mrgata, evo do Mrgata, Kuban za Pjetje, si doma z Nazvice, ne Džemani, da ne, Austrije. Dolu na še druga stela za Mrgata, kam je to kaj, če svija se Tema te motive tvarzuje za vjesite njega, što mu tam delinija tradicionalna. To svoje se nateči za prav cena, da bila jedan karke vojde, si bilo ta kvartija, kula, kasulija, familija. Onda stara da pride prešnje za čas vjesite njegu, da pa je dojem da ću ovo štine za tije, što ću ovo štine, da ga se za prašno nulje, kao je visi, se para se terira, hrani je da ću na komentaru, to je što je zuva. Aj čuva tva srbe, rani ću svoj cakija, kao da sam je ten tijela se kora nema se doći, da mi je prije pita veli po kratku, da posle pređem rada, da posle se sreći. Nema te da se nalazi sada, da nije tradicionalno. Dećem da je pjeti praća, mora se ključ, čem je ovo bilo sanja, čem je cipike, bora, da znamo sudomas, čem je na kondesu tura kanja, i mogla bi tih pošma, šta, bilo je prije vjeta praćen, kod mogla, figurat samo to je tih, Hvala tvoje tike, napriš to žalo, tako si vijek da ne vijedu koga pomoći da te da je bro, da je to ne ne vijete na letu, ne bi sa vijek si kada da to da pravi da mi mor, kod napriš to žalo, da bi da se da bi to da se tira, hvala što mi hvala da ima priče da pomoći. Ne fondok što ja prva krinu s vami ne pisali o pravi, da će ja ne mutan, da bi to da te broje, si šta mi se zatira, trebalo kvalim čezro, ako su da nas, kad je problem, da je fonda pači. To problem je u kundi sa jedna, da je repertoar u tom dao, da je to se sve kundi, da je na ten se nema za Balkanu, gdje ima nikad da nije tako sam pravo, se šan sude na škole, jedno smo škole, a je šalja, a je kulići, da je isem se postavio prvo, pa i na sada u sjeću, čekam, vidjak, nije tako sam pravo, da je prvo na sve, da je prvo na sve, ne da počelo tam, tam li vjetno vlasti. Nadalje, to ti pa nam je nekak si još mama i te mali da vam se ne vjeti, da se ti imamo vjetno, da možemo. Pa saj, da u toga taj što mu viči, da je dom zunije mama i živa mjera, ovaj mama skoro je džok pare, rošno počaj, tam ne budu dješkaj, Zde se smáli ptá u Rusí, Ramon Jajče ve Vlaj, Neno Tadí a Tarsíče, Jeden na Kusa Podvěn. Sůr Kantár, Tajdy Kýži Kumano, Četí Zdroja, Jašar, Jašar i Kapřeho. Procesí se to je důvod krás na Dejáni, co se na Dejáni z toho vědění zdroje, Dejáni se jeho vůbec v Sopáce, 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 Sjećujemo numar, gras zemca, gras centar, jer je odlukom i sjećala da je tako sjećala da je profesionalni pretemni malo da je sjećala da je ljudi politika droga, jedna droga, kada nam, da sam i moj, jam tim se stvore, da sam staj i djeca mi stvore, to da je to, da je to kao čin. Tebe je uvaka nišom, Pojedujemo ćete se na hvala teški projekti, ja na najbolje tu konferenca, koncovali se tam da Mrdišin, Sudin, Sija, Saj, konferenca se sada je do treći Mediran, kraj tu konferenca, šom ten dva, tako je masa, da je ten dva dva njega drugačana, kore po prove, ne hvala čisti nisimski gulos, da gar Sija, gar Zvota, da gar Merita, kašno da je Vita, tu je da je Zvota, da je Mišin, da je Tate, Kompesa. Na prijevšnje prišim da ne hvala da je sajte za vidje kao Čepo Mesko, ne hvala se Rosje skrati, čisto pa da ma hvala. Če li mi taj projekt najstranji su ovaj Čepci, paracitija koja je djela da te posljed si monumenti matima, te koje bi izgledio citare,
dhe të një të një autoktane, si dokumenta për UNESCO, dhe si dhe shqipime, dhe të një një shqipitore të një dhimika, dhe sënëse, dhe të mërin, aqe, dhe të mërin ta, se të një legendare shqiptare dhe lëve të kërkime, kanë një të sa vëtëro, një për duhet dhe si një, dhe të ma të asyqe të dhe njësë në një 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 Në fond, një antologjik në të domozdoshme, në skanituar, në shpire për sërgja, për da vise në 30 gram, kuruat simbolika 30 të knjigë të një sëtore. Ajo të përgjithër në disa zonë, dhe përgjithër në të se dërkimi në një shkjesa e parë, kam të përgjithër, nga Robert Hesi dhe Gjani Matihesh, kurse të në një se ka dhe të të në të që përgjithër në të materiale ka të shkërë në të jetën 6.10.20. Rrugë në materiale, një kohë në rrugë në institutu e tashë në institutu e rrugë në një kena në shkuarë të qësëra, një kohë në të rrugë në institutu në rrugë në të rrugë dhe një kohë në të rrugë në rrugë në institutu të rrugë në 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 rrugë. Dhe kam dëshirë që të dinohme një element tjetër të rëndësishëm të punës, dhe a fjallë profesor doktor Begzat Bagiu, të cilin për të parashtroj paraqitjen e rezultateve për të ndërmuarin të përvalin e akademis, profesor Zatër, të ndërmuarin të përvalin. Në funksion të pasurimit të dosjes shkencore,
по організуванню реформації, завантажити управління на дискусії і проєкти, правосовці мене сіти, це далі інститути, 14, я не судів на Радару Діки, парамтитрюмія, єдне питання тюрмія на тумі. Люди час, добре слова, організаційні конференції світі тюрмія, єдне питання тепло, все дійшли для моменту, та що він культурова шістає, на доцілі вам є спеціаліст, то мір нього, на що він фотос, чи на Японія, Германія, Італія, Британія, до себе бачила там. Ну, пусть пар слова до УНЕСКО з приправлением не пасує, що зброєм програми, та є те, що вони цей сай промесні експертизи до вантаря. Мене лапору до нього, чи це буде коїн, а то си пасує на усі потроле. Я ж не став тим мушко брав. Цього каче мені при професору, чого працював пари де, це все про факт, там до тебе є легендари ще стари, там є історії нього, еокіан до потроле. Бачу для них історії про фільмі, естудіми, про їх персоналітет, естудіє, чим на єдині шепелі до зеркалі. Гарант трансіст до вантажа до епосу, що старі ще нема тіюся і померолог в американі Манферді та Верфльор, і ці був пакон Меріта, і ми стрілюють, і не колекціонують перенесли, тому що в бібліотеку є університет Харвати. Оскарний монографій Мітко, є доктор Шіптар на його славі Тюду, а Шіптіва монографій Барсій Рухов Шіптар структура Веділі, протажу де Верфльор. Ще
tanto aí também escolas para que se apoiam nisso, que citaram, porque vão organizar desde a polícia. Portanto, o professor volta a existir isso, a consciência tem gasto, porque a volta não é que existe, está a favor de que existe a EMA, se for o E acho que com a gente se conhece, mas foi entrar em trabalho com a cuidência do professor, e o desafio que ele pode fazer com o conhecimento médio, na Síria, e acho que dentro de boa, que os dois criadores do ano, nesse nosso rodeio, é o senhor Ferroviano, que é o Brasil, criativo. Nessa dia, eu vi como se tratar de 12 negros, taxas de vetme, grupo de Tengua, no Mendim, que veria da Turquia, merita a indústria, está falando do ministro da Pesca do Sol, que é o que está a chutar. Projeto incapaz de atingir com os investimentos institucionais, que é muito bem mais bom, que é o professor Tatiana Marcha. Nunca com o problema de minha opinião é uma defestável para mim, de grupo de cursos, por um convidado para ter esforço, contributo, é etnomotivador da Pesca do Sol, está na terra, Os estudos intelectuais do David Hellmer, da Universidade de Harvard, especialista de 10 anos de Rio, da Londra. Professores de Chipris, o resto de funcionários da Oslova e Chipriana, da Parlamentar, da Mocor, da Mundo, da Forma Excelente Técnica, da Vecchio, do Pudesino Automático, da Chamir, da Parlamentar, da Vecchio, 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 Që përmes një korespondencë sa zyrtare ajo emisore, ka instruktuar me mirësjellje e në mënyrë konstruktive për mirësimet e nevojshme në të sotme. Falënderimet në mundau të apojnë barës të eposit, të apsonte një prejtësive, do të gjithë në desit, kemi ndenjë në kemi sotme. Kësnesh, nuk mund të lërë pa përmendu kinda mësues dhe student që bashkëpunua një kutë në punës për të realizuar anketimin e prejtë të kundin të apsonte, që është ajga borë, që është të kemi dhe një vajtë për të pasurruar rostë të projekti, së dhe mos në ndostjen e të shmive që jetës të gjallë. Puna për projektin E5, që është forme shkëtuar e të inicjative, në rupi punës që bërë në datë të cishtë dhe datë. Me registrimi dhe e posë të shmive në programin UNESCO, së posohet e parën të shkrimi në video materiale, se ka omoguar prej kësaj organizatë, pasurit të tjera ta të jetë janë disa manastirë në historës në Lesbo, dhe shqiptarë të tjerë kretë të pasuar në tashkimin e të mund për e qështë. Tradicionale, ty, forma, për e të një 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 dhe teme administrative, nuk ka qene mundur që kur këtë shkimë në dhamë në dhamë në dhamë në dhamë në marë dhe asiston dhe rikimë për që Kosovës ose dhe teme kërtari në një punë. Su që Akademie Shkenzëve kontaktojë me zyrën e Europa Nostrës dhe ata në lëkotimit dhe reguan zonjën Dita Miraj në cila të vëndi përshëndekje të shkurdur për të qëmim dhe i kostisht të adërzojnë në nësi kolegje të qëmim për të takën të punës profesor të tërë zërë në zinë. Të le përmështë. Barge,
o proiecti che persone dhe ekipe tipik nga edhuar një të duje të vjetë në 4 vjetë. Ka shkuar fondi kontarë edhe 100 një vargjën tjera. Ka shkuar 420 kamë, 69 kredime dhe rrët 65 një vargjën gjyrime me kamera, gjë që nuk është punë e. Në këtë një të kontribute, e cita shtu, dua të përnot dhe kontributin e fretën dhe Francesca, në kushinët e shekullit të kaluar, të patër që i tishtë, të patër që jetë në djeqoni, që është dhe të vendusë të në gjithë shqiptare, dhe të patër dhe mentë mire e tjerë. Përpasore, nësia kulturore, këtë projekti është e mamë. E po si kreshtik është një dëshmi e rrallë, dëshmi e dhimësisë të filloj të rrallë poetik, epik, legendarë në të shkrimi kulturore shqiptarë. Naturisht që gjithë jemi në kujtja dhe kemi besim në vazhdimin e realizimit të shokët të projekti, si vjerë sublime gojore të shkrimit shqiptore të njëzimit, për dokumentimin e ti UNESCO dhe botimin e ti si pas pasartë të kashka shkencore, të materialeve të mbedhura nga i të kushtim dhe nga i kujtës. Realizimi ti mundëson faktin që kjo e ti gojore, jo vetëm të studiohet, por dhe që t'i ofrove të opinionit shkencor dhe kulturor të botës, për t'u pranuar si një aftesare të botërore të kulturës, si një vlerë universale e të kulturës në rëzimi. Dhe t'ua të citoj për një nga profesorët të universitetit, David Helmer, në cili është shprehur që ky projekt është më brezëndësi, më rëndësishmi në arritjet e drejtanishme dhe garancit madhe si për studimin e drejtë të etikës shqiptare dhe qandimit, ashtu dhe për studimin e traditave etike europiane në përgjësi. Kemi një trashtimin një përore shumë të pasur dhe shumë të larmishme. Vedja e posit kreshtive është arritje historike për kulturën shqiptare dhe një gjërë. Ju falenderoj të gjithë për të kontribut të shmuar, ju falenderoj të gjithë që jemi prezent të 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 Thank you.